Zotim e ta mi mbrëma dhe falimderit që pranuat në nderoni sonte me pranin tuaj në studion tonë të, të bajpasit. Falimderit edhe ju. Pak më par, ju më thatë në kovidens se gjatës gjedive do të mbani krahu e partiz demokratike, por jo ta sa e shqiptare. Në fakt, ju keni menduar të i bashkoni votat me partin demokratike të Barack Obamas, qka sjaron dhe arsio e në vërtet të vizitës suaj në Amerikë. Më thoni, Që rolë dhe të luej lëseja në përcaktimin e fitores së kandidatve Amerikanë për president? Nuk ka patur një vot përcaktuar të lësis, për njërin apo për tjetrin kandidat, pra nuk ka patur një vendim, nuk ka patur asim ledi kërësie dhe asim vendim kolegjall të e, deputetve. Ndo është ta, ndo është kjo ka ndodhur për shkak se ju dhe dy antarë të partisue, nuk monët pjesë në votimet para prake. Pse ndodhi kjo? për munges në pjesmares në votim, nga në ime dhe dy kolegve tjek, të mund të shpjegoj me fakt shumë tjesh, pra me rëthanat ku janë zhvilluar në gjarjet, pasi fillimisht shkretaj e parlamentit, mos nga bëjka që të kishim votim të fshet elektronik, më pas është ngritur pretendimi nga nga e profesurët opozitës që votimit ishte i fshet, po me... Me qëfar? Kuti. Kuti. Sigurisht është një objekt votimi që politikanët shqiptari dinë gjdo sekret, apo jo? Natyrisht që u mendoj që votimi më normal do të kështë qënë aji me kuti, kështë ku që gjdo deputetë në mënyrë e, nominale merë pjesë të procesu. Dërko, mund të më sjaroni pozicionin geografik të lësijis në zjedet presidenciale amerikane. Ne kemi qënë, dërkës në tre kemi qënë periferit të këtyre, zhvillimeve, nuk kemi qenë në salë, kemi hyrë me vënesë, dhe ma di unë për kërkoja zotit Tavo që të nërrynë të sekretaria që të kisha mundësin, kur dojë votime ku ti të votoja në fillim, pasi më duhet të usloja për në vlorë për një takim tjetër. Me që pas keni që në periferi, që mendim keni zotime edha për senatorin Romëni, i cili të thënë të drejten po të regohet kocke fort për balë Obamas? Me që nëse për kandidatë i Vishov, mund të temë se në të kaluarën mund të kem pasu disa parajgjukime nga uh, mos njoja, por mund të them që uh, kam vlerësime shumë pozitive për uh, integritetin uh, e ti profesional, por do të thosha edhe uh, njërëzorë. Me të të... A të kishë shkuar në njëherë në nërmënd për të vendosur kandidaturën të uaj për primarin Amerikan? Se shumë kush me ndonë që keni shanse shumë të mira. Uh, për mua nuk është erëndësishme ose nuk është më rëndësishme se kush do të jetë presidenti. Apo qoftë dhe presidentja. Pse e mendoni se do të ketë shanse Hillary Clinton për presidentet të ardhshme? Se doli dhe propozimin për punë e himnit. Mendoj se këto janë qështje më shumë të politikës shqiptare, duke filluar nga himni e dirit e emrat e rrugve. Por, them që të mos shpërndajemi. Cili ishte si pas jush shkaku që undryshua mënyra votimit duke lënë edhe juve pavotuar? nuk e di pëse opozita ka kundushtu këtë mënyrë votimi, sepse këshu ura para prakisht dhe akord, u kryua dhe i komision në, në duket mos nga për ma dhe ishe kryua qënë për para uh, për uh, numërimin dhe naturisht që uh, uh, nuk është kjo situata në cilin do votimet por unë nuk mund të bëj do të uh, gjukacin këtu Nuk ju nda kjo opozita të të meta edhe në Amerikë vazhdojnë të përndjek po qëfar mesajë i keni për kastën politike amerikane? Ku me që është koha që e, të dy palit marrin më shumë përgjësi, në mënyrë që gjithë shka të sharot në kohë, mos shkojmë dret situatave të panevojshme. Ju jeni shpërë se në kjofë se Obama i në betës do të aftoni këtë të fundit në radhët e partisë. Pse kjo zëmërgjërësi ndaj një presidenti humës, zotimeta? Sepse Shqipëria shpjet gjithë. E drejtë. Nga nga tjetër nëse ju së bashku me Obama i fitoni zgjidhjet. A do të fitoj lësia pik në arenë në ndërkomtare? Nuk mendoj se lera e lësisë do të përcaktohet nga emri presidentit apo nga efektet që do të ketë zgjidhja e presidentit të, të ri. Për të ndryshuar pak atmosferë, Zotin Meta do doja të dhja se si keni mardhenit me ish guvernatorin e Kalifornis, Zotin Arnold Schwarzenegger. Pas edhe i edhej, ashtu, si kur se dhe ju, e ka mjaft pasion sportin. Në raportet i kam patur shumë mira, që me krimin e freshet, edhe vazhdoj t'i kem. Ka zëra që thonë se disa prej ligjeve që aji i ka hartuar kanë qënë të propozuar nga ju diçka e tjilë. Mm. Ishin ligje që kishin të bënin me kodin zjedhor, apo me ndryshimet kushtetuse? Kjo nuk është uh, fare rëndësishme. Pas lërgimit nga politika, Shvartë ju fut prap filmave me aksion dhe pikrisht gjatë ndare se qmime me Oscar për këtë vit, a ju ka përmëndur dhe ju, zotimeta e vlerësoj dhe përshëndes nga studio juaj. Nuk ke vërë në dyshim që do t'jendë duke në ndihur, por do kisha dëshirë, zoti me që në këtë pjesë të fundit të intervises të flisnin për krizën. Si i shikoni sot vëndet e bashkimit e Europian? Vëndet cilat shqiptarët i ndërruan dhe emigronin në të kaluarën, sot janë përkullur nga kriza. Po Shqipëria, si ju duket në raport me këto vëndet? Po nuk mund të temi që ne vazhdojmë të jemi një uh, uh, ishulli lungëtur. Adhe nuk jeni vetë që e thoni këtë. Nga këndë vështërimi juaj, qëfar duhet bërë më shumë për këtë vënd? Ose, cila gjë kam betur pa u kryer në këtë ishull të lomëtur? Që ose Zoti Rama dhe Zoti Berisha do të akoshin, pa pranin e kamrave, mendoj ndoj që do të ishte një gjë shumë pozitive. Me ndoni se është fa i medjave që politika shqiptare qalon për 20 vjetësh? Unë theksoj dhe i herë që e takimi pa kamera, apo disa takime, së së shë thënë që bedem takim, do të ishi në shumë produktive, se sa të, të replikonim, apo të shkëmbeni mendime dhe komente mi deklaratat e një tjetit për qështet saktuara. Mos ndoshta, politika në than janë catët turpshëm edhe kontraktojnë për para kamerëve. Se ndryshe, nuk shpjegojt absurditeti i disa deklaratave në për koferenza shtypi. Po të bën me kamerë të si komision e integrimit, kur s'ka kamera, aty është një mirë kuptim shumë bulorë. Po ju vetë, zoti me të andini në pak i kontraktuar për para kamerëve. nëse të them të drejten, unë nuk po e shok të gjatë kësaj interviste. Ska mas një Problem, s'ka mas një shqecim dhe unë përpichem që edhe në kamera të jemë aji që jam edhe jashtë kamerëve. Gjithse si, Zotimeta, unë mendoj se kamerët jo vitëm që janë të nevojshme, por ato duhet që ti mbajnë në nëvëzhgjim politikanët për 24 orë jeshtë. Ne pramrajmë të lojë, <laughs> nuk ka si problem. Atere, falimderit Zotimeta për mërkuptimin dhe që pranua të ndani me ne eksperiencen tuaj të fundit në arenën politike tashmë dhe ndërkomtare. Elimdejte dhe ju. Ndërsa, ju të ndërruar, të lëshiku si merë një pak relax, kuptuat vetëm relax.